Ne po hymë në tetorin e vitit 2022 dhe si që shikoni është thjesht një godinë e mbyllur në cilën as nuk punohet dhe as nuk parashikohet që të hapet për nxënësit e Sarandës. Pra investime që rrin kot, para të hedhura kot dhe mësimi bëhet me turne në shkolla pa standarde dhe arsimi shqiptar është në ditën e vetë më të zezë. Erdha pikërisht për t'ja u treguar sepse propaganda ja u fshet të vërtetë. Propaganda ju tregon pamje me nxënës të lumtur dhe me standarde që nuk ekzistojnë në Shqipëri.